me mor pjesë me një debat politik, se nuk e njohë shumë politikën. Mm-hmm. Edhe më, të me ndoqe, më me 5 dotat, më me vetë, më me nëzhen ngoshta, po këpëtan. Mm-hmm. Unë nuk pe di, dhe gazetarë showbizit, mm-hmm. që i hinë shumë fillit, bëjnë analiza, edhe asë nuk ka nejtë njerë me këngëtarë. Asë nuk e dim botën e ty në asë, edhe? Që ti më smukon muzikë, po te, si të më ti kisho që një, për shumë. Mm-hmm. Kenet, ka ra, e dim, pa ka shumë që ndodhë. Kenet me gazetarë showbizit. Edhe, veqen, edhe ku pisho do të bo analizat muzikës. Unë e kesh, dikon më safer, edhe të një thasht është, edhe ka qysh tek. Po. Edhe mas mirë ti, për që ato ne kena stenet e ndome, edhe... Mm-hmm, mm-hmm. Kjo mund me bon nëj pytje për kongë, kur keme publiku, mm-hmm. ose diçka, po së mëmi. Po shumë mirë tha, i shkëmbejmë thjesht mm-hmm. informacionet me njëni tjetrin. Shumë. Dhe nëse të din diçka pak ma shumë, sigurisht i vyni informacion po. Me ditë kure ka qitë kongën, po. Ose sa kongë i ka pas, sa albume i ka pas, nuk e din, ose nuk ka qenë interesume. Po, normalisht, se tash s'mundesh mi pas informatat për krejt. Shumë e vërtet, po, shumë e vërtet. Po kjo më ka pëqy edhe një sen, po du me sik që Te ju ka ku që ilë kënë njënë të asa që 15 vjetë. Edhe kjo ka hullumtu, edhe në taman ka bo gazetari hullumtuse, dhe më thonë nuk ka. Edhe kërkar ilë ka, i ka qitë do detoje që në si kësha ditë për ilë kënë. A po? Po, wow. Edhe tani unë e pak rosh, unë e rosh kecë. Pa tekst edhe producentin këtë rast. Po. E kom pas gjithmonë princip që të ftumin që e kam përball, mm-hmm. me pas informacion cakt, pa. Edhe me ditë për kënjëm të bisedu, kënjëm të e pytë, edhe qka jem të e pytë. Mm-hmm. Edhe gjithmonë e kam pas princip që me hullumtu ma herët, edhe me këshyrë... Me qene pregaditë. Po, qka mm-hmm. me pytë, me ditë qëfar mua beti me bo, se tash mu jem bo monotoni këto pytjet kur ke fillu karjerën, se pedina. Të me thonë, këto gjana edhe këta mu jem bo bajat, tu ju përgjish pytjeve të njëta, për që ato në shta dhe po hezitojnë me shkune për emisione, po, se jem pytje klishe në shta që i kemi dëgju me mira herë në për emisione. Po dhe me ka dzu dhe të herë për një sen. S'kan që ka të regoj, na jemi të regi vogël thjeshtë edhe me thira ta e këta, du me thoni një njëti mua betë mu silu. Po, dhe plus një televizion sa emisione i ka si cili me thirë mu si në shpi. Hajde flej këto, qa me bu. Po s'po kena qysh mi shumu, mirë. Margareta, ku shë kritikon në tjetërin më shumë? Ti binin apo bini ti? Se di që me të thonë. Jo, e ceka që puna e gjumit, dhe më zonë që ta kishë ndru që ta, po dhe te që ata telefonin. Kritika është e që kjo pjesë. Do më thonë, s'ka kritika tjera? Po ti... Herët alo. Po, dhe herët alo. Në shta dhe pak edhe do muj, muj na me bisedu për kritikat në herës. Edhe ju thiri pra. Kja u lojë loft një 6 muj detë që shto ose një vjetë, edhe në regull jeme. Po, bine... Bën ty, na i kritikë shtu që ta jepë Margareta, përveç telefonit, a ka t'i shka? A s'ka? Jo, nëse... Ta shina të tonë, qoftë kritikat mira, qoftë dhe apetin, se jo gjithmonë kritikat du t'mu marrë... Po, për t'keqa. Për t'keqa. Po, për shumë, do ndryshime që i kena bo, kur ka orë kjo, pja bojmë shtu, e kom morë parasysh, se e një qatë... qatë fush, edhe shumë e pregatit, po e tha dhe kjo që s'kena pas në ikon që të nga të nga më koqit për një sen edhe me thonë, edhe me metë, me thonë, unë e po, kjo jo, se kjo jo, unë e po, edhe në kështu, i nga kuptu.